Jemi kështu në pjesën e dytë të edicionit Alarmit, edhe si çdo herë tjetër, unë dhe Jeta jemi këtu para ekranit për me informu për sa i përket kushteve atmosferike edhe modit që kemi pas gjatë ditës sot me në Kosovë, rajon edhe më gjerë. Po ne si çdo herë fillojmë me vendin ton, ku gjatë ditës sot me qysh në orët e para të ditës kemi një mot të kthjellët dhe një mot me diell. E gjithashtu do të vazhdoj të jetë një mot me diell gjatë tërë ditës. Atëherë temperaturën minimale për ditën e sotme do ta mbajnë Gjilani dhe Ferizaj me 7 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për ditën e sotme do ta mbajë Gjakova si çdo herë tjetër me 21 gradë Celsius. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku edhe nesër është paraqitur të kemi një ditë krejtësisht të kthjellë dhe një ditë me prezencë të rrezeve diellore, duke përfshirë të gjitha qytetet. Pra, temperaturën minimale për ditën e nesërme do ta mbajë Gjilani me 5 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për nesër do ta mbajë Gjakova me 22 gradë Celsius, pastaj kemi edhe Mitrovicën me 21, edhe pastaj kemi Gjilanin me 20, Prizrenin me 20 gradë Celsius, kurse qytetet e tjera me 19, pra maksimalja është nga 19 deri në 22 gradë Celsius. Edhe pse kemi rrezë të shumta diellore, edhe masat e ftohtë ajrore i kemi patjetër prezente, sepse po vrihet pak ky ftohtë që po na kapë. Kur po vim ashtu në hije, e sheh që është ftohtë. E sheh që ka pak masa të ftohta prezente. Mirë, tani vazhdojmë edhe tek territori i Shqipërisë, ku moti atje dhe kushtet atmosferike pothuajse janë tepër të voletshme, duke pasur një maksimale prej 25 gradë Celsius që shënon në qytetin e Gjirokastrës dhe në qytetin e Fierit, ndërsa minimalja shënon me 7 gradë Celsius në qytetin e Korçës si çdo herë tjetër. Atje motën e kemi kryesisht me diell, pra nuk dominojnë vranësirat, e kemi kryesisht me rrezë të konsiderueshme diellore gjatë tërë ditës. Pikërisht kjo vlen edhe për ditën e nesërme, pra edhe për 24 orëve të ardhshme në territorin e Shqipërisë. Tani kemi mundësi me i pa edhe temperaturat që do të kemi gjatë ditës së nesërme në Shqipëri. E kemi një maksimale ende më të lartë, duke shënuar 26 gradë Celsius në qytetin e Fierit dhe në qytetin e Beratit, ndërsa minimalja është përsëri me 7 gradë Celsius edhe gjatë ditës së nesërme, po kryesisht do kemi një mot me rreze të konsiderueshme diellore gjatë tërë ditës, edhe sot edhe nesër. Po. Një mot stabil ndoqët këtë kohë, më së miri është me shku në Shqipëri. As nuk është shumë nxehtë, as shumë ftohtë, perfekt. S'mundesh ditën me shiu jeta. Ja, ditën s'ka lidhen këtë kohë. Po kalojmë tani në Maqedoninë e Veriut, edhe po e shohim se si kemi temperaturat atje. Edhe në Maqedoninë e Veriut është një mot krejtësisht i kthjellët dhe me diell në të gjithë vendin. Atëherë temperaturën minimale për ditën e sotme e mban Struga me 7 gradë Celsius, pastaj kemi edhe Gostivarin dhe Kumanovën me 8 gradë Celsius. Dhe temperaturën maksimale për ditën e sotme, si çdo herë tjetër, pra e mban Shkupje dhe kësaj radhe me 22 gradë Celsius. Ne pa humbur kohë, po kalojmë edhe në ditën e nesërme, ku edhe nesër pak a shumë do të jetë një situatë e ngjashme në Maqedoninë e Veriut, ku do të kemi një mot stabil dhe me prezencë të rrezeve të shumta diellore. Atëherë temperaturën minimale po prapë gjatë ditës së nesërme do ta mbajë Struga me 7 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale përsëri do ta mbajë Shkupi me 22 gradë Celsius, pastaj kemi Kumanovën dhe Strugën me 21 dhe Gostivari dhe Tetova me 20 gradë Celsius maksimalen sa i përket ditës së nesërme. Pra në të gjithë rajonin pothuajse kemi një mot të mirë edhe stabil. Edhe stabiliteti është i dukshëm edhe në kontinentin evropian, kryesisht tek pjesa qendrore e tij, duke pasur mot mjaft të mirë dhe rrezë të konsiderueshme diellore kryesisht në pjesën qendrore. E kemi për ditën e sot me një minimale në Moskë me 5 gradë Celsius, ndërsa maksimalen e kemi me 27 gradë Celsius në qytetin e Athinës dhe kemi 26 Stambollin. Ndërsa vazhdojmë shohim temperaturat edhe për sa i përket ditës së nesërme, kryesisht edhe me temperatura po qëndron mirë, duke pasur një maksimale prej 29 gradë Celsius përsëri në qytetin e Athinës dhe kemi minimalen me 5 gradë Celsius në Oslo dhe në Moskë gjatë ditës së nesërme. Pra kryesisht